Kandidati i Partisë Socialiste në Bashkinë e Durrësit, Vanjush Dako, ka zgjedhur bregdetin e Ishmit për të hapur sezonin turistik të këtij viti. Dako e ka cilësuar Ishmin dhe Gjirin e Lalzit si potencialin më të madh turistik në vend, i cili gjendet në një distancë prej 30 kilometrash nga Tirana, Durrësi dhe aeroporti i Rinasit. Dako shtoi se ne do të zhvillojmë turizmin në këtë zonë duke ndërtuar struktura të reja turistike si askund tjetër në vend, pasi prioriteti ynë ka qenë dhe mbetet turizmi. Është një ditë shumë e rëndësishme, hapja e sezonit turistik, sepse Durrësi është potenciali dhe qyteti më i madh turistik i vendit. Kemi ardhur sot jo rastësisht për të hapur këtë sezon këtu në Ishëm, këtu në Gjirin e Lalzit, që është potenciali i zhvillimit të turizmit për qytetin e Durrësit dhe për gjithë Shqipërinë. Kjo zonë, 30 kilometra nga Tirana, 30 kilometra nga aeroporti i Rinasit, 30 kilometra nga qendra e Durrësit, është vendi ku ne do të zhvillojmë turizmin, është vendi model për të ndërtuar struktura të reja turistike.